Përshëndetje. Përshëndetje. Si e ke emrin? Jam Fjolla Loku, nga Prishtina. Nga Prishtina, mirë se ke ardhur. Faleminderit. Cila është arsyeja që ti ke ardhur këtu në X Factor? Me muzikën kam filluar që nga mosha 6 vjeçare, kështu që X Factor është mënyra më e mirë për ta vazhduar atë. Cuz every time we touch, I get this feeling, and every time we kiss, I swear we can fly. Can't you feel my heart beat fast? I want this to last. Need you by my side. Fjolla, për mua sot ke një jo. I still hear your voice. Nga unë ke një po. Ke një vokal jo të madh dhe pasiguri në të, por gjithsesi ke diçka që depërton. Fatkeqësisht, edhe pse më pëlqen timbri i vokalit tënd, emocionalisht nuk më depërtove atë që unë kërkova. Përshëndetje. Ka pankarta për ty këtu? Po, patjetër, janë. Orhani. Orhan Nish, të duam me fitore. Kush të thash shkoni të Factor? Atëherë, në fakt, onë rrash, zonë, që ishi vogël, për në pallë, shpi sot për vetin e skenat moja, sot të në realizohet andra. Shumë fat për Orhanin me sy të gëzuar, që i ndrin nga lumturia sot, edhe të gëzosh edhe më shumë pasi të kesh marrë 4 pot. Po presim neve këtu. Suksese, forca! Përshëndetje. Përshëndetje. Si që është? Orhan Dani, vin nga Shkodra. Okej, suksese. Summer day has come and gone away. In Paris and Rome, but I wanna go home. Let me go home. I'm just too far from where you are. I wanna come home. Can you zet humble? Por, duhet kontrollosh emocionet e tua që vokali jot të dali më shumë pa. Gjithsesi unë, për sot do t'jap një po. Faleminderit. Kjo performancë ishte për mua si një ngacmim. Kam përshtypjen që ti ke akoma dhe më shumë për dhënë, por që ke bazën, kjo është më e rëndësishmja. Dhe unë personalisht do doja të shija edhe një herë. Pa diskutim që dua të shoh sërish, sepse mendoj që ke për dhënë. Shumë faleminderit.